ja si që po shikoni një këtyre në lojën e parë të roundit numër 1. Dhe tani, jemi gati një super sfidë. Shikojmë, kemi disa topa, kemi një anë, kemi disa topa në anën tjetër. Çfarë do bëjnë? Do vinë dy konkurentët, i kapin topa dhe me të goditur shu pap, do ta fusin të brenda. Ku është fut më shumë topa, ajo skuadër është kampione. Dhe për ta bërë lojën pak më të humbël, i fusim një karamelë shumë rrai pastaj, se për momentin nuk i vosim, bëvim do më të pis. Që jemi gati, vinë dy konkurentët e para. Okej. Muzik 3, 2, 1, go! Filloj! Jepi, jepi, shpejt! Shtyje qik, bravo! Shpejt! Ak për pak, Emili! Bravo! Ak për pak, më Emili! Hëmë, shpejt! Edhe pak! Po, shtyje me i qik, ha! Ak, bravo! Bravo! Shpejt po mbaron, Emeli ka dy gjujtjet e fundit, asnjë top s'është futur, e fundit! Futi! Dhe një pik për skuadrën numër 2! Filloj me 2 kundërshtarët e tjera, hajde shpejt! 3, 2, 1, filloj! Hajde, çfar loje! Një lojë interesante, për pak rrezikon, jo! Edhe pak, jaj shumë një sesit, a që ka 6! Okej, bravo, më pak, bravo! E futin të vazhdem! Vazhdem, mosë, bravo! Një menim, bravo, ty topa, vazhdem, se ke disa mundësi! Ke mundësi për të barazuar, jo, e fundit! Okej, dhe pika që për skuadrën nëmër një, ju ke një top dhe ju një futur dy topa. Dhe ja ku kam baruar sida e dytë dhe shikojmë që tek skuadrën nëmër një ka dy topa dhe të skuadrën nëmër një është një top dhe pika shko për skuadrën nëmër një, bravo! Dhe këtemi pas pak, jo, për nëmër një dhe bëmi gati për raundin e fundit të kësaj loja. Dhe jemi në raundin e tretë të kësaj loje. Afrohen konkurentët dhe gati filloj! Unesa! Bravo! Unesa! Pak më letë dorën! Unesa! Back për pak! Bravo! Arma! Një menim, mosë në gjitho! Për pak, e fundit... Kjo loj doli barazim. Pavarësirë se kjo loj është barazim, ne bëmi gati për raundin e rallës. Pafshim dhe shihim për pak! Ciao!